në 2006, kur erdha për të parë këtu. Ishin vitet e para kur vizitorët e huaj vinin në Shqipëri. Kishte edhe disa vizitor të tjerë më parë, por ka qenë shumë e vështirë për ta që të hynin brenda. Në 2006, gjërat ishin më të lehta, por sërish ishte fillimi i udhimeve këtu. Mendoj që është gjithmonë shumë interesante të vizitosh shtete të cilat janë të vështira për të vizituar. Po, pa tjetër. Gjithmonë ndihesh më krenar kur viziton shtete të cilat nuk janë të lehta për këto. Ashtu është, po. Ju keni një eksperiencë të gjatë në industrinë e turizmit, pasi udhërrëfysit janë pjesë e kësaj industrie. Çfarë rekomandimesh keni për Shqipërinë? Ne jemi vetëm në fillimin e një bumi turistik. Mendoj se duhet të jeni të kujdesur, që të mos e lejoni turizmin të marrë frerët. Ju thash që tani shkoni në Bregdet dhe shikoni hotelet njëri pas tjetrit. Mund të përfundoni me hotelet të tepërta. Duhet të ruani disa hapësira ku të ketë vetëm plazhe dhe asnjë hotel. Nuk mund të keni turistë të tepërt. Duhet të jeni të kujdesur që turizmit mos ngarkojë çdo fushë tjetër. Nëse lejoni diçka të tillë, atëherë do të keni humbur. Ka eksperienca të tilla në vende tjera? Ka plot vende. Në Lonely Planet jemi akuzuar pasi kemi shkruar që X vend është shumë i bukur, i thjeshtë, jo shumë i ngarkuar me vizitorë dhe më pas ti përgatit një udhërfyes. E shikoni se çfarë ndodh? Diçka e tillë ndoshta ndodh edhe këtu. Do të thotë, Shqipëria ishte shumë e bukur derisa Lonely Planet përgatiti një udhërfyes për atë vend dhe shikoni të gjithë vizitorët në atë vend. Ka shumë turist. Diçka e tillë mund të ndodhi, kush e di? Shpresoj që jo, por do të shohim. Besoj se turizmi do jetë një pjesë shumë e mirë e industrisë për ne, por po ashtu edhe për të ndryshuar imazhin e vendit, siç ju thash. Ashtu do të ndodh, madje që tani ka ndodhur. Vitet e fundi, Shqipëria ka qenë çdo herë edhe më shumë në radarë turistik. Pjesën më të madhe të vitit e kaloj në Australi, por po ashtu qëndroj edhe në Londër për disa muaj në vit. Ka pasur kaq shumë artikuj në shtypin britanik për Shqipërinë. Shqipëria, ngjitje në malet e Shqipërisë, ture në Shqipëri, vizitor në Shqipëri. Nuk e di çfarë ka ndodhur. E gjithë media ndërkombëtare po merret me turizëm, po shkruan për Shqipërinë. Po, keni të drejtë. Kam të dy pyetje të fundit. Si fillim, çfarë ju pëlqen më shumë në Shqipëri? Në këtë udhtim, më duhet të them ushqimi. Ushqimi ka qenë kaq i mirë. Ushqimi na ka lënë shumë mbresa të gjithëve. Kudo që kemi shkuar, ushqimi ka qenë shumë i mirë. Po mendoj se kudo kemi ushqim të mirë. Edhe nëse ndaloni buzrrugës do të merrni ushqim të freskët. Po. Cili është shteti që gjithmonë ju pëlqen të riktheheni? Shikoni, unë jam si shumë njerëz të tjerë. Më çoni në Itali, edhe një herë. Ushqimi është i mrekullueshëm. Vera është e mrekullueshme. Dhe italianët e dinë si ta jetojnë jetën. Jeta është diçka shumë e rëndësishme në Itali. Më duhet t'ju falenderoj shumë dhe shpresoj që do të riktheheni sërish në vendin tim. Faleminderit. Faleminderit shumë.